O hoxh muslimanet falen, agjerojnë, por, thot femren e trajtojnë keq. Çdo pikë lotje e saj është mëkat, kështu që ju pret ferri. Unë nuk e kuptoj si mund të bësh lidhjen muslimanit me dhunën. Sepse në sjelljen e një muslimani me bashkëshorten e tij, me femrën, ka gjithmonë parasysh atë porosinë e profetit Muhammed paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, i cili thotë: "Silluni mirë me gratë tuaja, me bashkëshortet tuaja." Dhe muslimani ndjek për shembull Muhammedin alayhi salam, i cili kur nuk ka vënë dorë mbi bashkëshortet e tij. Atëherë si mundet të thuash për një musliman ose si mund të përgjithsosh muslimanët nëse ti mund të kesh një eksperiencë të keqe? Veprimi i një individi nuk do të thotë ta përgjithsosh për gjithë muslimanët.